tash nuk është kjo kohë, apo jeni më ndihmë të mos. Lexoni mësimin faqe 195, lexoni njeriu, periudhën para embrionore. Përfundoni ku kufirohet periudha pas natore. Po. Gjatë leximit, gjetore që uja, sa të keni mundësi, i gjoni fjarë që kanë bënë firmat gjelëgjek me shkecën, e në gjelëgjis, gjelë ato. Në më shumë së të një. A e problemë në të për shkecën i ka rritë? A të kush, e në kune në gjelë? Me gjelë? Me në ka rritë ka rritë? Jo, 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 a e në mirë, po. Mirë, atërë dhe të thotë, që në një temat të cilën në interesojnë nga gjelëgjis, nga gjelëgjis, nga shkecën gjelëgjis, më do një pitje me ato, shohim se optimësim unë më ka të këshumë interesant, shohim një. Kur fillon vjetë? Kur dhe një qenë një gjallë ka fillon vjetë? Dhe kur ka përfundu vjetën? Si ndohet me faza? Ma dhe i shohim disa procesa të të cilat dalon njëra nga tjetra dhe më duhet t'i krasun dhe t'i analizor qka ose pse njëri për vjetën njëri vazhdimisht. Në oma tjetë pëse një kërë përgjohen për indetorë, që të përgjohen një shka krejtë, edhe pëse një qërë për qërë, këtu i gjohen të të tjerë, pra, kur fila njëta, kur përfondën njëta, pëse njëri ju mbohet njëri si qërënje, pëse një përgjohen jo të qërë për qërë për një përgjëqinje, shumë të një përgjëndin nga tjera, no, si të rashikotë. Sa da ishko qërëcimi të gjitha i gjohen apo putem shumë? Një të tike, se cili kromozom? Prej parë, përmeme një ndarje? Ndarje një të tike. Një të tike. Një të tike. Po, përdo? Se cili kromozom para ndarjes që lizore dy fishohet, me ndarje një këtyre kromozomave, se cili kromozom i rishkon në se cilë që listë të posa kryuar. Dhe temi se që liza pia do të kenë numër të njëtë atë kromozomave si që liza nëmë. Me ndarje mitotike vetet konstant numri i kromozomeve në përgjendrat të qelizave. Mirë. A kje dhe nishtë, nga të kërë i të kërë? Qeliza seksuale. Gavetet... Ta vazhdo me t'i kërë tjetë këtë pjesën. A ka t'i kërë që vazhdo me pjesën e gavetet, primin e gavetet. Kështë të? Hajde, a këtë i përcjerë? Një në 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 përshë të gavetet. Kujnë të tjetë. A këtë i përcjerë që a a jeni dikon për e kreo ndarjen që da ishte? Po, e cilës qelizave? Qelizave të rëmbore, dhe tash përgallon në qelizave. Kush ka shku një qa përgo? O si në shku një tjetë një qa? A bërë është? Qa ta pa që? A bërë është? Ja, a e qëtë? A e qëtë? Qeliza seksuale, gametet kryon me ndarje me mejotike. Veqimi kromozomeve bëhet me qelizat e pasa kajuara. Gjegjësnesh në pate qeliza seksuale, se cila qelizat seksuale ka nëmër të përgjusmuar të kromozomeve. Në bërtomen e qelizave meze edhe në spermatozoide, njeri ju ka njëse tre kromozome. Në bashkimin e këtyre gameteve, gjatë procesit të fekondimit, kryohet zigota me 46 kromozoma. Mirë, përpëndohë, a ka të kush një shka që nuk në është lezua dhe ka të shkrumë me fletorën e vetë? Për shumë asë parë nuk është të gjuhë se... Se gjatë të jetës biologike e njëri e përshale cila fillon me fëtimin dhe përfëndon me vdekje, aty përfshirët edhe rrëllë procesi i zhvillimit individuat të njëri. Për shumë patëm procesin biologik, procesin mendor dhe... edhe shëqërë. Këto ishin fazat e zhvillimit, ose zhvillimi fizik, mendurë dhe shëqërë. Zhvillimi individual. Qka kjenë gjatë? Nështë ashtu atë zhvillimi otërën genetikë, ndodhë rritja diferencimi edhe zhvillimi, edhe diferencimi edhe formësimi ndodhë në të njëtën kohë.
zhvillimi diferencimi apo zhvillimi zhvillimi ose gjenetika po çka ishte zhvillimi gjenetik zhvillimi gjatë cilës ndodh rritja diferencimi apo formimi e kur fillon të zhvillimi ose para gjenetik para e kometi fritnimit para Natalën, si po e gjithë Natalën? Cita për ju të ju përngjohën në kjo Natalën? Lidja, bravo. Në që ose të para lidjes. A kemi pas të shkëllim prej momentit? E prej ose dhe e dikur? Dhe e të fritnija. Atere, kur fillan për ju dhe antëgjenike? Kur fillan jetë a njëri? Kur për fillan ka jetë a njëri? Me e prej kur? Para e se tim. Qka ishte zikota? A gjerë? Zygota është që të rësullar. Po? Që kur zhvillohet zygota, pastaj zhvillohet miliona që lidhë. Kur e kemë asë po? Vështë që lidhë, është të rësullar. Kur kemi zygot, ma ndet a shqyqorim e zhvillohet. Njëherë, kur kemi zygot? Në proces të tërë, me gamet, me bashkimin e gamete, dhe atër kjo zigota, cila ka 46 kromosomë. Cila unë dhe kromosomë, të të të. Dhe momentin e bashkimin të dy gamete dhe kemi krimin e zigotës. Që është vetimi të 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 prej momentit ku kemi zigotë, e deri në vdekje, ishte zhvillimi i jetësor që qëtë... Dhe këtë zhvillim, jetësore do me disa faza. Cila të ishi faza? Faza e rrani? E dy? Që në kuptonë, prej si gote deri në linje. E para? Para natale. E po që kjo është para natale është që më gjerë. Pas natale, e një zetë e dek. Pas natale, apo a më da qojmë pas e? E pas e mbjena. Pas e mbjena, shumë. Pra, këto faza e po. Qka ishte kjo me gamete? Kur u kriju në gamete? Dhe kishim edhe këtë fazën para embryonore. Ashtë nore? Ishte moment. Ishte faza para embryonore. Ako ma po kriju zigoti, është ashtë kriju e gjitho gamete? Po. Gamete të njërë. Po. Dhe ndash në ende për në dy procesër, cilat ishte dy ndarjeve, mundu të izbulojmë ndarje në... Mejotike. Ashtë nore? Mejotike dhe... Dhe... Mitotike. Mitotike. Mjetike mjetike seksuale. Kush të fishohet? Qelizat trupore. E që aty fishimi qelizat trupore të fishohet edhe dhe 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 dhe. A mujt me prej si të dhe të shumimi kromosomë? Që aty pëjmë di bëjmë në pa. Te qeliza bi. A kemi qelizën? O, kjo s'ka është? Për thoma. Për thoma, se të gjyre një zatu vetëm për thoma. Më brenda më për thoma kemi s'ka? Kemi kromozomë. Po në gjamëshë, a pomëshë. Kër për dëmë një ndarje që viza kromozomë të spiralizohet dhe përmurë i formë e lëmërë. Për më në arë njëve ma vetë në kërmu kemi morë vetëm 2 kromozomë. Të njëri u thamë që jemi sa? 4-6. Eta, pse ku mor njënë të kuqë njënë të kate? Sepse njënë a kori që i ka... Babajnë dhe sa njënë të njënë. Njënë ka babajnë, njënë nga njënë. Kur të me himë në ndarje që liza, qëka më dohë me membronën? Membronë ajo ndohë, në bërë të fjesë. Dëmtohët me bërë, për fa, ndohët dhe bërë që liza. Kromozome të hilë vendosën? Parë. Në njënë dy kromozomë, kjy kromozomë, nëse rrisim në mikroskop, qka të të nga dhe? Dhe të nga dhe vargu i kujnë. Kush o kjo? Adënere dhe? Adënere. E cila ka qka kemi dhoma to katër nukleotidë, dhe cilat ka qarë? Adenina? Timina, glanina dhe citëzina. Këni ardhët? Shumë një. Adenina që të muanë lidhët me timinën. Shko lidhët, shko lidhët, se jo në gjohë matë komplikumë, e di. Adenina këni thonë lidhët me timinën, gjithë mëma, po. Glanina këni thonë lidhët me citëzina.
Ashtu. E tash, për me udash me dyfishu kromozomi, a duhet të dyfishohet ADN-a. Dhe ADN-a për të arruj strukturën që fare ka pas prindi, me në ardhë dhe të pasar se fillon që këputja vartë. Dhe tash për shemë jemi këtu e të këtë. Dhe shifni, këtu tash ka met adenina vetën ose guanina vetën, këtu ka met timina vetën, këtu ka met citozina vetën. Kush vjen për balë kësaj adenine? Kush vjen për balë adenine? Timina. Ajo, s'ka tjetër, cita? Timina. Kush vjen për balë timine? Adenina. Kush vjen për balë citozina? Kush vjen për balë citozina? E tash. Ky kromozom, a ishte i vjetri? Po. A, G, T, C. Ky kromozom i ri, a është A, G, T, C? Po. Edhe i rim të A, G, T, C. A pëshimi që gjenë ajo dy fishimi i një? Gjetë kromozom e i kanë aqelizat. Edhe në numër, edhe në renditje. Pra, po e shifin ka për vjetë kjo. E thash, momenti kur të fishuam kromozomet, po e shifti që me të lidhë në akoma. Kjo pjesë që u qëndrëmerë. Ta shkallon me një fazë tjetër. Më që kujtuat një organel që kemi thonë atje ku e kemi bëtë dalimin mes qelizës bimore dhe shtazore, që të ishim qeliza shtazore ka një organel që se ka qeliza bimore. Si ka qenë ajo? Jo, jo, një organel të din duket me... Cë? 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 Qka kishë të ishim qeliza bimore që s'ka qeliza shtazore? Murin e pleuroplasti ka qenë kështu diçka. Qeliza shtazore ka centriole. Klasën e gjashtë. Po. E atje keni pyet çka janë centriolat, ndoshta ju kanë thonë dikush kur vim të ndarë. Shifni tash ku kemi centriolat, të ndarja. Njëri me njërin po, tjetri me tjetrin po. Këto centriola po lidhen me 50 e vetë. Po, po. Për këta 50 tash veç po shkapen këto kromozomat. Apo shifni? Dhe njeri shko në njeri post, tjeti në polin tjetër. Dhe shini ku vim, njetë së kur që ishim në fillim. Apo? U krijum për thomat. Ta vëzëm do. Ta është duhet më do kush. Cilë? Po. Si të do atë dhe faktikisht, të ndarë dy qelizat. Jo, dy qelizat. Dy qelizat. Dhe cila ishte kjo ndarë? Cila cila bi? Mitotiger apo mitoza? Kur ruaj numrin dy thjesht i kromozomit, sikurse qeliza tonë, ai apo ruaj? Po. Po. Dhe kjo ndodhte te qeliza so. Cila qeliza trupora apo ndryshe si që seksuale? Jo, trupora. Tjera, trupora apo soma, somatike. Po, ajo që ju dash ta kuptoni është mitoza, ndarja e qelizave trupore kur ruhet numri dy thjesht i kromozomit. A kish mund t'i kush t'ash me këshu që ka pëndohet dhe me joza, se aty duhet nga përgjysohet në një. Apo, po. Qka kryohet në fund të me joza? Sa që Liza kryohet? Po, isi kohat. Po, shumë prej një që... Sa? Sa që Liza? Katër, hajde për një. Janë, dy, tëri, katër. Me nga sa kromozome? Me nga një kromozome. Ta t'i mërën të me një joza. Dhe tëtë... Një kromozomi kemi me ngjyrë katërt, një me ngjyrë katërt, një me ngjyrë kuqe, një me ngjyrë kuqe. A kam përthoma këto? Në ma që, pa përthoma në vetë, pa përthoma në vetë, përthoma në vetë, përthoma në vetë. Ky është dalimi në mes të rezultatit përfundimtar mijozës dhe mitozës. Gjatë mijozës po krijoj kanë katër qeliza me numër të përgjysmuar të kromozomit. Me numër të përgjysmuar të kromozomit. A është kështu? Po. A të është mira këtë që kërë? A? Këtë. Pse këtë? Mirë, të zëllë. Se vojë që mirë... A jemi të ditë për të mirë që mirë që mirë... Hajde! Shka? E për gjatë është ma shumë, asë të arë... Shruan, privruan kromozomë, për shumë të... Qka në to? Qeliza trupore apo gametë? Gametë. A shumë në shumë në qeliza trupore? Shumë në moment, në moment, kada. A jënë gametë? Kuja ka të? Mosh kuja ka të fanës? E dy të mosh kuja ka të fanës? Ose ka të njëse të fanës? Ose mosh kuja ka të fanës? Të njëre zini, apo? Njëjt i ka dhe që një atjetër, apo?
Dhe tash ta bëre më shumë të tëra fillojnë se qeliza turbore. Dhe dalin aty ku ke. Kromozomë. E shëndo. Çfarë do të ndodhte sikur ti kishim edhe këtu dy? Gjeneratën e rrafatë kishim bëkon. E gjeneratën tjetër? Ajo është ti. Ti, ishim ashtu. Ato të ishte në diska? Ma pa nushma, po. Dhe shifti, rrujtja në numrin konstant të kromozomë në trullin e njeriu që të jetë një të gjohë. Skutuar të jena skatër të shtalë, skatër të pasë. I falem në rol, dore se... Merë të pike, apo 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 merë Vim të eri këtu, por tash, kur t'jemi në këtë fazë, nuk shkoj mund që shko këtu, po fillon një rrug tjetër, për dalë qitu, dhe në këtë fazë, udhtojnë si të ndame këtu kromosome. Dy në një rënon, dhe për më ndoj kështu dy në tjetër. Në formë, në duhet në fazën e tetrata. Pra, akoma si kjetë kromosome të reja, po e në formën e tetrata dhe të iso a ishim të poshtë, ashtë jënë diada, jënë kromatide. Pra, akoma jënë kromozome. Kromatide. Po jënë shumë vëllë, shumë gati jënë në po kromozome. Dhe këtë fazë të ashtë kryohet për foma, ndoha që diza, ashtë dënë, me një hemdarja tjetër, kjo të ashtë i ndoha prapë në dy, kjo ndoha në dy, këtu e dy ashtë kapën jona me tjetërën, dhe këtu i kemi një kromozom, këtu një, këtu një, dhe kështu na vjen 4 qeliza bija me numër të përgjithësuar të qelizave që mundson ruajtjen e numrin konstant të kromozomit nga gjenerata me zonë. A kemi qartë? Në më dha roli kryesor për ruajtjen e kromozomit me numrin me jote. Të cila qeliza? Qeliza seksuale. Ose ndryshe? Ose ndryshe gamete. Ose mund të quaj gamete gjenese, ose mund të quaj fillimin e qeliza gjeminative, edhe këta jam e mund të quaj. Ndërsa të qeliza të trupore e kishë ndarje? Të kishë mitotike. Ndarje mitotike, shumë. Nëse s'kini t'i qka me pytë, një përmbjet e qëpër të e mund e bërë. Po. Po andime ndarë, asha? Po. A shkojmë shvetë? Po. Qka ishe që një të gjithi? A dhe, dhe shkja orë në mësele, i la. Ishte që gëmi një gjithë në qikë me dorë dhe shqyqor një një një. Prej punë të dhejku. Gja, prej fëtimi. Në rrasën e fëtimi, në rrasën e fëtimi, kryohet kush? Zigota. Zigota kryohet në bashkimin e punë, cilave që dhisa? Bashkëllore e femërore. Jedë në bashkëllore dhe femërore. Momentin kur kërëjohet zigota, filloj të ndarje në shumë. Në jemi sa dojë të ndarjeve. Filloj të ndarje. Filloj të ndarje. Nga dojë, para se shkojmë si një nuk ishka shumë... Si quaj procesin gjatë të cilën të të qeniza gjatë dojë se ty me përmjësoj që njerë që një ndë dhe organe? Individu... Morfogeneza. Morfogeneza është dërtimi të bomja e vrashka, apo? Apo? Dhe heq. Diferencimi dhe formësimi. Qka ishte morfogenezia? Morfogenezia. Formësimi. Formësimi. A nëse po thoni të vrashkën? Jashtë. Kush mirë me ndërtimin në vrashkën? Cila të deri? Ndërtimin në vrashkën të organizmi, kush e së djerë? Ha? Gjatë mitozës ruhet
Cili numër? Numër i kromozomave. Vetë konstant. Dy fish i kromozoma apo vetë numër konstant i kromozoma. Me këtë lojë shumosh i cila cilëzit? Kush mund të cilëzit të bërë? Cila përshat? Në mënyrë që pas bashkimit të krijon prapë. Data e rekrutimit për përuhet në përgjenerata ky numër. A kuptoj? Po. Ku fatin e ditë sa dhe dhe. Da, të dy shtë të tjetë. Dëgjoj. I dozën dhe me jozën një me ma vizat të për e dikët, se një për është shumë qarë. Po, kërkoni libra genetikës. Dhe aty të merë një fotografi. A ty të merë një fotografi se si ndodhë mitoza dhe mitoza dhe t'i krasoni pak ma qarë të orën ashme nëse kene nevojë dhe jemi të diskutu për t'i kun që s'keni kuftu pa të përme të diskutu. Pa të qarë? Pa në dhe. Pa në dhe një ashme.